po supozojm, ata nuk do të bëjnë ndërheqje, po supozojm që ata do të këmbgulin me ushtrinë e tyre deri në fund të mandatit, shtrohet pyetja. Kur do ta marr përgjegjësinë për këmbgulsinë e tyre për të vazhduar mandatin që kanë plotësisht të drejtë ose për eventualisht po thojmë shkarkimin e tyre. Pra sepse në ligjet e vendit tonë nuk njihet ndonjë dispozitë ligjore, sidomos në ligjin për veçëritë lokale që kanë ndërpres mandatin. Po, që ndërpres mandatin s'ta shkarkoj kryetarin. Në rast që nuk janë ato shkelet ligjore. E kuptoj. Pra, unë po flas në aspektin procedural. Kjo çështje nuk është aq e thjeshtë, krijon precedente të rrezikshme. Por në aspektin politik, pra, si pikërisht për këtë arsye po them që emisorët e Bashkimit Evropian nuk po mbajnë qëndrime neutrale ose qëndrime të drejta ndaj të dyja vendeve. Mirë po dozën e presionit për zbatimin e marrëveshjeve po e shtojnë te Kosova, ndërsa për eskalimin e situatës në veri të Mitrovicës, na e dim që është Serbia, është politika serbe, është direkt Aleksandar Vučić, ndërsa fakturën tentojnë ja vendos Kosovës. Kjo është e padrejtë, mirë po e kemi një problem tjetër që në vendin tonë nuk ka një unitet politik. Pra, opozitë e opozitë nuk janë të unifikume në raport me Serbinë. Pra, me nxjerr një model me anë të cilit do të bashkoheshin të gjithë dhe një zërit do të flisshin në raport me Serbinë. Mirë po, këto kemi shumë mendime, shumë zëra, gjë që kjo pastaj pikrijon. Një zë shtuar dhe nga jashtë, zoti Azizi, në fakt, për ta mbyllur, meqense e përmendi edhe mbrëm Lajçak draft statutin e propozuar nga kryeministri Rama për asociacionin, nuk dha detaje, por tha se e vlerëson edhe pse është një propozim që vjen nga jashtë Kosovës, jashtë palëve në dialog. Meqense ndërkombëtarët thonë që po, është një draft i mirë, nuk do të ishte ky momenti ndoshta për të ulur pak tonet. Edhe Rama edhe Kurti ulën bashkë ta diskutojnë këtë propozim të Ramës, ndoshta bashkë me idenë Kurtit mund të jetë një nisje e mirë për hartimin e një draft statuti përfundimtar për vetë menaxhimin e komunave me shumë serbe. Diçka të shkurtër, një koment të shkurtër doja nga ana juaj për këtë çështje. Në rregull, komenti i shkurtër është ky. Nuk mund të thirrësh në bashkim të popujve e të insistosh të krijosh entitet juridik mbi bazë etnike. Në këtë rast, asociacioni i komunave me shumë serbe është tu tentu me u kriju mbi bazë etnike. Edhe tash Kosova është shtet multietnik, i që ka 6 komunitete në përfshi edhe neve këta. Po çfarë pajtimi mund të na flet neve dikush, për deri sa tenton me kriju një entitet juridik mbi bazë etnike. Pra kjo është këgje kontradiktore. Unë mendoj që edhe zotri Rama, edhe eksponentët e tjerë, duhet që të respektojnë kushtetutën e Kosovës, gjithë që shqit në kushtetutën e Kosovës duhet të bëhet, mirë po jashtë kushtetutës vendit tonë nuk duhet të dile, sepse kushtetuta është pra aja pjesa, është konstantja e shtetit tonë, është aja që duhet mbetet e pandryshuar. E kuptoj edhe e mirë kuptoj, e mirë pres në ndihmën e zotit Rama për t'i dalë Kosovës krah, pra për t'a ndihmuar Kosovën që me kalu sidomos këtë situatën e fundit të eskalimit, mirë për nga ndonjëherë ne e kam një përshtypje po tentojmë që të dalim kështë si të mirë të bëhemi në raport me ndërkombëtarët duke e dëmtu vetë vetën. Duhet t'a kuptojmë një fakt. Serbia nuk e ka ndryshu qasin e sajnë e Kosovës. Serbia kërkën teritorin në Kosovë. Këtë tendencë aja nuk mund të arrinë me metoda klasike, këtë tendencë aja nuk mund të arrinë si kurse ka tentu Slobodan Miloševiqi, por këtë tendencë po tentojnë në përmjet asociacionit. Krijimi i asociacionit në bazë etnike është gabim i madh dhe do të sjellë pasoja të pari parushme për vendin tonë.